Muammar Gaddafi ndodhet në Libi, është mirë dhe me moral të lartë. Kështu ka deklaruar mbrëmjen e SH-s në Damas, zëdhënës i qeverisë së Tripolit, Musa Ibrahim. Ai ndodhet në një vend ku grupet rebele nuk mund të arrijnë, shtoi Ibrahim, duke u përgjigjur pyetjes se ku gjendet lideri i Libisë. Zëdhënësi konfirmoi se edhe Saif al-Islam, një predjenve të Gaddafit, ndodhet në Libi dhe spostohet vazhdimisht nga një vend në tjetrin. Nga të tjera zhvillime në këtë vend, agjensitë perëndimore të lajmeve raportojnë se një autokolonë blinduar që mbante trupat e ish-udhëheqësit libian Muammar Gaddafi ka kaluar në Nigerin fqinj. Të njëjtat burime thonë se autokolona përbëhej nga 10 kamion dhe shoqërohej nga ushtria nigeriane. Ai thuhet të ketë arritur në qytetin Agadez, ndërsa nuk është e qartë nëse brenda ndodhej ish lideri 69 vjeçar. Njoftimi vjen pasi trupat e Gaddafit kanë forcuar pozicionet rreth Bani Walid, që është bastioni i fundit i regjimit. Udhëheqësit e përkohshëm kanë deklaruar se tranzicioni drejt demokracisë do të nisë me deklaratën e çlirimit. Një njëjti burim raporton se deklarata do të bëhet pas marrjes së kontrollit në Tervendin dhe pas kapjes së ish-diktatorit të aratisur. Kombet e bashkuara thonë se janë duke ndihmuar Këshillin Kombëtar të Tranzicionit në përgatitjen e zgjedhjeve të para të lira në disa dekada. I dërguari i posaçëm i OKB-s Jean Martin ka deklaruar se vendi përballet me pengesa të mëdha politike pas 42 vjetësh të sundimit diktatorial.